Allahun e falendrojmë që i takon madhnisë Allahut. Ata e falendrojmë, ata e madhrojmë, ata e përkujtojmë vazhdimisht dhe prej tij falje dhe rahmet kërkojmë. Ata e falendrojmë që Allahu na udhëzoi në rrugën e Kur'anit dhe Sunnetit. Allahun e falendrojmë që na bani të dashur Kur'anin udhërrëfys që Allahu e dërgoi për mbar njerëzimin dhe na bani rrezik me qenë ummet i krijesës më të dashur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë ditë të veçantë, ditë Xumaja, e lusim Zotin e Madh që Allahu na ban nasib Jannatul Firdausin dhe të na ruan nga zjarmi i xhehenemit. Në këto momente i çojmë salate dhe selame pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Besimtarë të nderuar, sot është ditë e veçantë e javës. Është dita e Xuma, është ditë më e veçantë për shkak se është e Xuma, po është hala më e veçantë se sot është edhe dita e Arafatit. Ku ne kemi përcjellur haxhitë tonë me shpresë dhe me lutje ndaj të Madhit Zot që Allahu t'ia ban kabul dhe makbul lutjet dhe haxhin atyre. Po du me i përmend 3 elemente shumë të rëndësishëm të kësaj dite të veçantë. Dita e Arafatit është ditë e veçantë dhe shumë madhështore që ka ndodhur një ndodhi që ndoshta ne harrojmë shpesh herë. Krejt xhamati dhe haxhilerët mi thonë, ho, çka është Arafati? Allah i t'i falë gjunahet. Dhe zemra e haxhit është Arafati, el hajjul arafa. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, haxhi, Arafati është haxh. S'ka haxh pa Arafat. Pse bashkë në këtë vend? Pse bashkë në këtë ditë? A kemi lidhje na me këtë ditë sot dhe haxhit atje që janë? Ata thonë, lebejk Allahume lebejk, lebejk la sharike leke lebejk, inna alhamda wa ni'mata leke wal mulk, la sharike lek. Ne çka thojmë? Ne thojmë tekbira. Të njëjtën formë, vetëm forma e të shprehurit që e tregojmë njohurinë e Zotit, qëllimin e kam. Çka lidhet ky moment me Arafatin? Ndëgjoni me vëmendje, në Arafat Allahu i Madh e ka marrë besën e gjithë krijesave, gjithë njerëzimit, bijve të Ademit, kur na ka pyet elestu bi rabbikum, kjo ndodhi ka ndodhur në ditën e Arafatit. A jemi në beslidhjen e Zotit? Apo e kemi harru? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu besën nga bijtë e Ademit e ka marrë në ditën e Arifës, në Nu'man. Nu'man është vendi i Arafatit. Ai nga kurrizi i tij ka nxjerr gjitha krijesat e i përhapi para vetvetes grimca të vogla, e pastaj i tha, elestu bi rabbikum, qalu bela shahidna. Po Zot, ne dëshmuam se ti je Allahu, i vetëm që meriton të madhrohesh dhe të falenderohesh. Prandaj, kjo ditë është dita e faljes së gjunaheve atje. Por Allahu, ata që e përmendin Allahun shumë, ata që agjerojnë në këtë ditë, Allahu ja falë gjunahet për një vjetë që ka kalu dhe një vjetë që ka vjen. Prandaj kjo ditë është e veçantë për falje. Kjo ditë është rikujtim me nejtë në beslidhjen e Zotit, mos më shkput prej besimit në Allahun e Madh. E treta, kjo ditë e Arafatit është lirim nga zjarmi dhe Allahu mburret para melaçeve 2 transmetime. E para thot, ata që qëndrojnë në Arafat transmeton muslimi se Allahu mburret i fal i liron nga zjarmi i xhehenemit dhe mburret para melaçeve dhe thot, unë ja fala këtynve, se këto kanë ardhur prej çoshit dynjas, të raskapitur e të lodhur, mi thonë Allahu, ty të kam besu o Zot. Edhe ne e madhrojmë Allahun, edhe ne kërkojmë falje nga Zoti. Prandaj, kjo ditë është dita e rikujtimit me nejtë në beslidhje në akide me Allahun e Madh, se vetëm kjo të pështon dhe nuk ka xhennet përveç ata që e njësojnë Allahun, e besojnë Allahun të vetëm i cili është i pashoq dhe ndjekin rrugën e pejgamberit alayhis salam. Kjo ditë është ditë e faljeve të gjunaheve. Allah i fal të haxhit e neve gjithë musliman kudo që të jenë.
Kurse Ibni Omeri radiallahu anhu thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, Allahu mburret para melaqeve në ditën e Arafatit me ata që qëndrojnë në Arafat, duke thonë, shiqoj robrit e mi të raskapitur dhe të plynosur dhe ja u kam fal gjunahet. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, lutja, besimtar të nderuar, lutja më e mirë, lutja e Arafatit është. E pastaj për të tjerët, kurse fjala më e mirë që ka thonë pejgamberi alayhis salam është me thonë në këtë ditë, ndëgjoni me vëmendje, me thonë la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atëherë ti shfrytëzojmë këto momente me agjerim, këto momente ditë e gjuma, këto momente që është dita e Arafatit, këtë moment që Allahu fal, këtë moment që Allahu të largon nga zjarmi i xhehenemit, këtë moment që Allahu po jep shumë shpresa për neve gjunaqarve, atëherë na mbetet neve të shfrytëzojmë këto minuta që të madhnojmë Allahun, ta përmendim Zotin shumë, të kërkojmë nga falje, nga falësi më i madh që fal, o Allah na fal ya rabbel alamin. O Zot, bani gjuhët tona që të kërkojnë falje, e bani zemrat tona që të nënshtrohen ty, o Allah, udh zemrat tona që na ke udhëzu, na udhëzo dhe mos na devijo, edhe trupi jon të jetë në itatin tan ya rabbel alamin. Edhe me trupin ton ta madhrojmë Zotin. Pa e zgjatë më shumë lutim Allahun e Madh edhe një herë që rinin ton ta udhëzon në rrugën e drejtë. Allahut na ban të dashur këtë fe dhe këtë akide, këtë besim, se ne jemi të privilegjuar me besimin e vetëm të pranuar të Zoti, fe e vetëm e pranuar Islami, që besojmë në Allah që është një dhe të përveç tij tjetër s'ka, e besojmë pejgamberin alayhis salam vulën dhe ërnekin më të mirë të njerëzimit, atëherë nuk ka xhennet ata që nuk besojnë Allah dhe nuk e ndjekin sunetin e pejgamberit. Allahu na mbush zemrën me iman, Allahu na mbush zemrën me dashuri ta dojmë Allahun, pejgamberin, ta duam njëri tjetrin, ti duam adhurimet e Zotit dhe dalim shpëtimtar nga kjo dynja. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.